Zonja Zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi edhe sot në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Në pjesën e parë do të flasim me nën kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, njerësh kryetar i Gjelanit, zoti Lutfi Haziri, për gjitha zhvillimet që janë në Kosovë, por edhe për ato që po ndodhin në Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe akuzat e shumta që janë ditëve të fundit, sidomos mes oponentëve të lëvizjes vetëvendosje dhe të LDK-s pas deklaratave të zotit Haziri. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. E lash qëllimisht këtë të fundit që ta nisim nga këtu sepse dje dhe sot ka reagimet shumëta të zyrtarëve të lëvizjes vetëvendosje për atë çfarë ju keni thënë pak ditë më parë për lëvizjet vetëvendosje, sepse sipas po ju parafrazoj, sipas asaj që keni thënë ju, është vështirë bashkëpunimi me vetëvendosjen nëse ata nuk do të ndryshojnë qendrim për presidentin Rugova. Po le ta kthej bukfalisht nëse si kam përcjell me të drejtën, po ajo që unë besoj e kam thonë dhe e mbështes gjithmonë partneritetin dhe bashkëpunimin mirëbesim. Politika o besim, partneriteti është besim, dhe ne vetëm partner momentalisht që e kemi dhe për cilin po punojmë me ndërtu besim dhe bashkëpunim është vetëvendosja në kuadër të rolit opozitar që e kemi në Kuvendin e Republikës. Kemi qenë 3 bloqe politike, dhe si tila imi mbet në opozit, përveç LDK-s vetëvendosit dhe PSD-ja, por partneriteti dhe rrugët e bashkëpunimit po shihen në nivel liderave me vetëvendosin. Por natyrisht nuk është marrëdhënie akuzum, është marrëdhënie ndërtimit besimit. Ky mos besim që ekziston sot edhe që është pasojë e historikut, është mos besimi dyanshëm? I dyanshëm, natyrisht, nuk flasme vetëm, sepse raporti agresiviteti opozitar karshi qeverisë Sa Mustafës ka qenë ekstrem. Jo në ekstrem, po i papam, jo të ne, po në vende demokratike ka qenë i papam. Ataku deri në gaz lotqelës, në sulm familje, në shtëpi private dhe problemet tilla. Ashtu që aja do të më përkthy në partneriteti ndërtohet në besim. Donko, nuk është tak që mundet me thonë hajde deri sot e tutje ky raport ndërtohet. Besoj që është një proces në cilën e kemi kalu deri të arrijmë një shkallë mirëbesimi për bashkëpunim. Ju po i përmendni këtu, por ju pak a shumë keni bërë akuza për shkak të qëndrimit që vetëvendosja ka pasur për presidentin Rugova. Definitivisht ajo mbetet, ajo çështje që duhet me vlerësu. Deri sot ne nuk kemi një qëndrim të qartë të leadershipit të kësaj partije, kësaj lëvizje, në fakt, lidhur me rolin historik themeluesit të shtetit. Ajo është njëri prej figurave kryesore që ka qenë themelimin e Republikës. Dhe roli i historik është njohur nga shumica absolute në Kosovë. Natyrisht që kundërshtohen nga disa, në këtë rast në atë grupin e vogël është edhe vetëvendosja e cila asnjëherë pas shpalljes pavarësisë, as para shpalljes pavarësisë, nuk ka treguar çdo qëndrimi i tyre. Përderisa është trajtuar gjithmonë në një raport, le të themi, armiqësor para ashtu. Çfarë ndikimi do të kishte qëndrimi i tyre për zotin Rugova? Lidhet me rolin historik të LDK-s. E ka qenë jo vetëm udhëhec i lëvizjes politike më të madhe të shqiptarëve në Jugosllavi, sepse ka në njëjtën kohë ka udhëheq me LDK-n, ka udhëheq me Këshillin e partive politike të shqiptarëve në Jugosllavi, ka ndërtuar politika opcionale dhe ka ndikuar drejt për drejt në zgjidhjen e problemit të shqiptarëve në Ballkan, jo vetëm të shqiptarëve në Republikën e Kosovës. Kështu që duke pas një raport jo të qartë karshi tij, si themelues, si lider dhe si president i zgjedhur mas luftës, natyrisht ai rol i atribuohet LDK-s si forcë politike. Edhe si lëvizje, le të themi, para luftës, edhe si parti politike e profilizuar pas vitit 99, si parti e qendrës djathtë. Kështu që është e lidhur ngushtë edhe me rolin historik të vetë LDK-s. E qartë, kjo është qëndrimi juaj si në kryetari i LDK-s apo është i LDK-s? Natyrisht që për momentin është qëndrimi ynë, sepse ne nuk kemi biseduar për asnjë formë bashkëpunimi në brenda LDK-s me lëvizje vetëvendosje apo me grupe tjera. Ne kemi dallime ideologjike, natyrisht programore janë dallimet janë vlerë, nuk janë kundërshti. Dallimet programore, që do të harmonizojnë një partneritet të mundshëm në të gjitha sektorët, sepse ne përfaqësojmë një politikë qendrës djathtë, ata përfaqësojnë një politikë të majtë.
Dhe prej fondit pensionale deri te politikat ekonomike dallojnë substancë, mënyrën, qasjen dhe formën që i shohim si zgjidhet problemet. Shumë qartë, ju i përmendet gjitha këto, përmendet edhe sulmin që është bërë shpi Zotit Mustafa, edhe eskortës e tij sa ishte kryeministër, dhe ndodhi kjo që po e shohim këtu, zoti Haziri. E kemi këtë foto këtu që po e shohim. Çfarë thotë kjo për ju? Kjo thotë që liderët kanë vullnet me bashkëpunu dhe janë në fazën e parë të bashkëpunimit, natyrisht. Dhe natyrisht që është niveli më i lartë i përfaqësimit, është gjest i mirë, le të themi, në radhë parë nga ana e kryetarit LTK-s. Zemërgjërsia e tij dhe gatishmëria e tij me bashkëpunu me gjithë ata që deri dje e kanë kundërshtuar dhe e kanë ofenduar edhe publikisht. Por gjesti ka të bëjë interes publik dhe atë gjest duhet me respektu. Jo vetëm ne si LTK respektojnë gjithkush, është sa di unë jam 3 takime pune dhe përpjekjet janë sinqerta prej anës LTK-s. 3 takime pune pas këtij takimit? 3 takime deri ta shumë, do vazhdojmë me takim, 3 takime. Pas këtij po them, pas takimit të Zotit Mustafa me Zotin Kurti. Tendencat janë sinqerta për një bashkëpunim. Por kjo, siç e potencova, nuk është akt i cili mund të kryhet me një takim me 5 takime, është një proces i cili duhet me kalu dhe në cili duhet me ndërtu mirëbesim politik. Dallimet mandej ulen ekipet e delegume, ekipet e emnume, apo të zgjedhuna, që do të i quajmë ulen, punojnë, bashkëpunojnë dhe i qartësojnë. Sepse dua t'i kthem, para se t'ju tregoj reagimet, besoj ke parë televizit që vendosit zotit Kurnjufca dhe zotit Selimi për atë çfarë keni thënë ju. Vetëm po provoj ta bëj një analogji nëse mund ta quajmë të tillë. Ju këtë që e kërkoni sot, pse nuk e kërkuat në kohën kur veç e formalizuat bashkëpunimin me vetëvendosjen? Para pak vitesh. Në kuadër të Vlanit, ne bashkëpunimin në shkallën e parë kemi pas me AKën. Vetëvendosja është bashkëpunu, është bashkangjit bashkëpunimit tonë, dhe natyrisht ne kemi bashkëpunu deri në atë shkallë, por le të themi kthimi i LTK-s në ndërtimin e qeverisjes LTK-PDK, ku LTK ka marrë kryeministrin, ka marrë pozitën kryesore me udhëhet qeverinë e Republikës, u pa se çfarë raporti u kriju mbrana 24 orë, u tregu që kreta e angazhimi për bashkët dhe përpjekje për një blok opozitar, u përkthy në rivalitet ashpër opozitar. Pa kur farë respekti dhe pa kur farë tolerance sa e përket mandatit të LTK-s në qeverisje. E kundërta e kësaj ndodhi, natyrisht, fatkeqësisht që koha dëshmoi që edhe PDK-u bashkangjit. Edhe PDK-u bë pjesë e atij koluari opozitar dhe vendosën firmat e tyre në mocionin e mosbesimit, duke i detyruar në thojza edhe minoritetin serb, listën serbe me votu mosbesimin. E qartë. Po kthehemi te asaj çfarë ka thënë zoti Kurnjufca, në kryetari i lëvizjes vetëvendosje. Po e citoj. E kisha lutur Lutfi Hazirin mos të bëj propagandë pa lidhje me emrin e Ibrahim Rrogovës për ta sulmuar tjetër kënd, se kështu politika nuk bëhet. Tash të kujton ato që edhe i sham edhe mos me të lanë me reagu. Nuk funksionon kjo. Ne e dim shumë qartë qëndrimin e tyre, cilësimin që ka pas Ibrahim Rrogova në kohën kur po flasim, në kohën kur e ka shtu detyrën, dhe natyrisht kjo mund përballohet, nuk është vonë kurrë. Nuk është vonë kurrë, ata mund të deklarohen, të rishikojnë këtë pozicion dhe është më mirë me rishiku se sa natyrisht Ibrahim Rrogova se emrin i takon krejt shqiptarëve kudo që jetojnë tash, por nuk po i takon këtij grupi politik i cili asnjëherë nuk ka bërë respektin më të vogël për Ibrahim Rrogovën. Asnjë homazh dhe asnjë lule dhe asnjë lutje dhe asnjë simbolik të vetme, qoftë edhe politike, karshi Ibrahim Rrogovës nuk ka ndodhur. Edhe 20 vjet mas luftës, edhe 30 vjet mas veprimtarisë tij politike si lider ja vetëm i LTK-s. Kështu që është më mirë me rishiku pozitën e tyre, Glaukusin në kryetari i lëvizjes edhe kolegët e tyre, se sa më morë me ne, sepse ne jemi gardian të rrugëvizmit. Jemi gardian të partë rrugëvizmit dhe kemi me të për tonë jetën. Po, ai po thotë që ju po bëni propagandë, po e citoj, pa lidhje. Nuk e di që e bjen propaganda me lidhje apo pa lidhje, por realisht nuk ka të bëjë me propagandë, ka të bëjë me mbrojtjen e qëndrimeve parimore. Unë jam konsistent këtë punë. Tash edhe 29 vjet
prej ditës parë kërë më hynë LDK, me 4 mars të vitit 90 më angazhu aktivisht në LDK, deri sot, kjo është shëndrimi jam sa i përket LDK-s. LDK ka pas rival politik, ka pas edhe armiq politik, edhe armiqësi politike nga disa deri në eliminime fizike edhe në vepra dëmshme për ne, por ne kemi përballu me durim, me mirë kuptim, me tolerancë, sepse njëra për vlerat LDK-s është edhe vetë qëndrimi i Ibrahim Rëgovës që nuk ka shqiptar tepër, nuk ban na me leju si LDK me hy në debate edhe në fjallor të ranë me askend. Dhe kjo është njëra për kulturës që ne nuk e shkaktojmë, nuk e ofendojmë askend, as publikisht, as një form tjetër, i trajtojmë si rival politik, konkurent politik, por për interesa kombëtare, interesat e Republikës edhe interesat tjera të përbashkëta, ne jemi të gatshëm me ullë, me bashkëpunu, por kjo do të me qenë reciproke. LDK-ja që 30 vjetë është të falë, të duru, të bo tolerante, të bo solidare, në të gjitha proceset politike në dëmë të vetin. Nuk mundem edhe me tuti me vazhdu në këtë formë, definitivisht. Po shikojë nderuar, jemi live në faqen tonë zyrtare në Facebook, RTK dhe IMAZH RTK ka shumë pyetje, por më vonë do t'i marrë edhe disa prej tyre sepse do të vazhdojmë me këtë temë edhe për pak minuta, zoti Aziri. Deputeti Recep Selimi, pas kësaj që keni thënë ju që është nga lëvizja vetë vendosje, ka thënë kështu. Po e citoj. Kur luta ta zgjidh me PDK-n problemin e figurës së ish presidentit Rugova, atëherë le të diskutojmë edhe me ne nëse kanë interes. E kemi zgjedhur ne me ata shumë herët. Kryeministri i parë i Kosovës në administrimin e Normikut ka qenë Indjeri Bajram Rexhepi tashmë, i cili ka qenë ura e parë e këtij bashkëpunimit, ndërtimit, këtij partneriteti, dhe i cili ka përballu, dhe le themi ka qenë njeri i parë i cili ka fillu me kthy dhe me thy atë qëndrim armiqësor të PDK-s karshi LDK-s. Jo vetëm bashkëpunimin kabinet qeveritar, por sjellja e tij edhe si kryeministër edhe ministrave të LDK-s që kanë qenë atë kohë, edhe bashkëpunimi me presidentin e Kosovës në detyrë Ibrahim Rugova që ka qenë, ka fillu derisa leadershipi i PDK-s, edhe presidenti i sotshëm, ish kryeministër, ka bë homazhe dhe ka respektuar figurën. Ne nuk themi që ata duhet me dash sa na ose më shumë se na. Nuk po flasim për kësi raporti, ne po flasim për raport institucional, shtetënor. Duhet me respektu dhe duhet me njof veprimtarin dhe veprën. Si mundesh me bashkëpunu me dikën kur e kvalifikon Ibrahim Rugovën tradhtar çështës kombëtare, për shembull. Kush e ka kvalifikuar? E kanë kvalifikuar krejt këta që të kundërshtojnë gati të partë. E kanë kundërshtuar edhe në rrugë. Kanë kundërshtuar çdo formë. A janë në vendvendosje? Jo, janë edhe në PDK, ka edhe në parti tjera, por leadershipi neve na intereson se si reagon. Se ne dim shumë antarët e vendosje se respektojnë, e vlerësojnë. Nuk mund të flasim ata për çdo antar dhe çdo njeri, çdo njësi, çdo qytet. Definitivisht, ajo çështja e njerëzve se vlerësojmë. Ne dim që shumica absolute e shqiptarëve nuk mundet me folë më në kuptimin negativ, nuk ka fush negative, nuk ka energji negative ka shive për stira. Çfarë nëse nuk e ndjejnë për ta respektuar? Nuk e ndjejnë, po vështirë është me punu me partinë që e kalon e mbrapa. Atë partinë që ne e trashëgojmë sot si gjenerat, në LDK që hymë një 30 vjetorin e themelimit, është e vështirë, sepse ne rrujmë vlera, në vlerat e LDK-s janë ndërtu mbi ato parime politike që i ka lanë Ibrahim Rugova. Ne nuk mundime, nuk ka kuptim, na nuk themi që për shembull qeverisës i bashkangjitet një parti tjetër e vogël ose një parti e minoritarëve që duhet pas një lloj qëndrimi. Po partneritet politik, me ndërtu kauzat përbashkëta, me ndërtu angazhime për ndryshimet mëdha në këtë vend. Nuk mund ndodhen jashtë. Po flasim për figurën e Rugovës dhe këtë pse duhet respektuar dhe këto që po kërkon ju. Edhe brenda LDK-s zoti Aziri ka pas debat, edhe brenda vetë njerëzve të LDK-s po e respektojnë ose jo, ose po e vlerësojnë siç duhet. Kush është më rrugovist dhe kush është më pak rrugovist? Është më shumë konzumim branshëm, më thënë drejtën. Kush është më shumë, kush është më pak, shihet me veprime politike dhe me angazhime politik. Natyrisht që ne, si për çdo parti tjera, kemi
i ke militantë tonë që janë pa kompromisa për këtë figurës tina, nuk dojnë me diskutu dhe nuk dojnë me dëgju, su çdo parti politike që i ka militantë e vetë. Po votust, antarësia si strukturë, simpatizantët dhe njerë që votojnë e din shumë mirë rolin dhe rëndësinë e asaj, por unë edhe këtë mund të konstatojnë bashkarisht sot. Gjithë ata që më shefen mrapa Ibrahim Rugove si autoritet dhe lesi madhë, jesin në njën e tina, gjithmonë, unë pajtona plotësisht. Ai emnin e vetë dhe autorësinë e vetë e kalon Kosovë, në zgjidhjen e problemit të shqiptarëve, jo vetëm Kosovë. Po mirë opcionale dhe shqiptarëve në Jugosllavi, e ka rolin e vetë historik. Por ne e kemi për trashëgimi dhe e kemi për nder që partia e tij, cilën ai e ka udhëheqë, që ka themelu dhe ka udhëheqë me bashkëmendimtarët e vet. Kanë qenë edhe fillimisht 100 vetë, mandej u bë me mira, me trasu dhe me çu përpara. Ka njerëz që LDK-n e shohin vetëm si trambolin politike, ka njerëz që e shohin vetëm si urë për karrierë politike. Dhe natyrisht kjo është e kuptueshme politikisht. E qartë, sepse dua t'i kthejmë edhe një reagimit të zotit Selimi. Në bashkëpunimin mes lëvizjes vetëvendosje dhe LDK-s apo edhe me cilën do nga subjektet të tjera opozitare, asnjëherë figura e Rugovës nuk ka qenë çështje. Kështu thot zoti Selimi dhe thot në fund se nëse nën kryetari i LDK-s mund ta marrë në patronatin e tij figurën e presidentit Rugova nëse veç kështu është puna. Nëse s'ka qenë është çështje. Sepse nuk ka qenë çështje partneriteti jonë me vetëvendosje, apo jo. Tash është çështje, sepse po flasim për partneritet eventual. Jemi dy partitë më të mëdha, përfaqësojnë shumicën e shqiptarëve në Kuvend Republikës, jemi shumica politike e shqiptarëve në Kuvend, si opozit dhe nesër si partinë qeverisje eventualisht, duhet me ndërtu këtë raport në raportin miqësie, mirëbesimi politik. Njerëz nuk themi na që do të më dashtë të mes veti. Raporti me qenë i respektit reciprok. Edhe vlerave politike. Fars ky respekt sa për të qenë dhe për bashkëpunimin. Në asnjë mënyrë, sepse nesër jeta është praktike. Kjo Republika ka historinë e vet, tani pse e ka 3. Dhe njerë që në pjesë e kësa histori, jemi krejt shqiptarë që janë gjallë sot. Nuk mundemi me në përkombë në historinë ma të rejtë tonë në emën të ideologjive që dikush i ka ma dogmë se që kemi ne, dhe i përmban ideologjisë vetë ma shumë se që i përmban dikush tjetër. Ne jemi ma tolerant, faktës jemi ma tolerant, edhe ma solidar, edhe vendosim dëmë tomin, por nuk mund vendosim dëmë të një figure dhe një autoriteti që e ka vullin e vetë shtetësisë, dhe për cilin LDK-ja duhet me qarsu, e kemi qarsu me se cilin parti, edhe me këtë, kështu që nuk mundet me injoru këtë fakt askush, as nga radhët tona, as nga radhët e partnerëve eventual që mund t'je nesë. Zoti Haziri, ka mendime ndryshme, ka opinione analistësh, se këtë çfarë po e bëni me vetëvendosjen sot, por edhe me zyrtarët e LDK-s, por edhe me çështjen e Prushevës, jeni duke bërë si lloj fushate për të marrë timonin e të parit partisë. Se thonë ato që ka thonë kryeministri tash. Jo, të paktën analistët. Nuk ka të bëj. Dëgjoj, ata njerëz nuk votojnë Kosovë. 110.000 banori ka Kosova lindore në 3 komuna të shtrime, për cilëve jetojnë de facto 74.000 për afërsisht. Atje trupa zgjedhore e tyre voton tash s'paku me 4 nëntor për Këshillin Nacional shqiptarëve atje. Ata që kanë lëvizë Prishtinë dhe kanë lëvizë në Kosovë edhe mas luftës, e kanë statusin e rregulluar në nivelin më të ulëmundshëm. Republika e Kosovës nuk ka mërri mi azidh drejtat civile atyre ende. Ata janë me letër njëftime të përkohshme. Për shkak të një ligjit për shtetësi që në atë kohë është dizajnu kundër, le të themi, mundësisë që ata me fitu drejtën e shtetësisë në Kosovë që ka qenë vendim i gabush. Në emën gjoja të mos lejimit së pastrimit etnik dhe të lëvizjes njerëzve, është shpenguar drejta elementare. Në ka të bëj as kjo, as me zgjedhjen komunë, as me zgjedhjen republika, as me zgjedhjen partisë, ka kauzë në cilën unë besoj, edhe nga kjo kauzë nuk të riqëm kur. E kam pjesë të kauzës që besoj, në cilën nuk kam unë i vetë me familje ose në Gjilan, se ka me qindra mira familje në Anamorave dhe në Kosovë që kanë kontribu, vazhdojnë me kontribu për atje. Por me arru një pjesë territorit tonë, me injoru edhe me shkel mbi drejtat e tyre politike sot, vetëm se ne e mbo republike pranushme, s'paku nga shumica botës,
është gabim trashanik historik. Do të flasim pak më vonë për të çështje, po do të flas për atë që ju në një farforme keni paralajmëruar kandidaturën tuaj për kryetar të partisë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. E keni ndarë me vjet zoti Haziri? Jo, definitivisht, ka në edhe kalume, kam qenë i paralajmëruar le të themi, po ka qenë pro marrëveshje politike. Unë i mbështet marrëveshjet politike. Sipas procesit mbrëmshëm LDK-s, kandidaturat dalin pasi të mbyllet cikli i zgjedhjeve në nivel të degëve. Dihet sakt ne kemi sistemin e delegimit përfaqësimit, dihet sakt sa përfaqësuesi kemi, dhe gjithë ata që kanë aspirata dhe dojnë mu kandidu, mund të kandidohen për kryetarët e LDK-s. Deri atëherë ende nuk mund me thonë as unë, as të tjerët që kanë shpreh kandidaturat qarta. Mund të lakomin publik, në antarësi, në strukturë, se jam në atë mundshëm që mund të hyjë një gare, por unë po them nuk hyjnë garë pa ditë sakt apo funksionalizohet marrëveshja në mes strukturave të LDK-s, mes udhëhecëve të LDK-s dhe autoriteteve të LDK-s, një marrëveshje politike e cila natyrisht e nxjerr LDK-n mas 30 vjetëve në një ndrym natyrshëm gjeneratash eventualisht, apo në një ndryshim leadershipit të mundshëm, dhe deri te ajo marrëveshje nuk kemi arë se nuk është koha, nuk është ky moment në cilën ne duhet me pas. Atëherë gjithë ne punojmë me përfundu. Por vullnetin e keni për të garuar, apo? Do të jetë në varësi krejt të proceseve se si do të rrjedhin në këtë angazhim. Tash unë po rezervohem me fol pak më të qartë, sepse më njëran portalet e tona mediat po e shprehin si kandidaturë. Po shprehin si kandidaturë. S'mund ta shprehin ato ndryshe nga ajo që e thoni ju. Ja, në një emision jetën mënyrë unë e kam thonë sikur këtu. E kam thonë jetën mënyrë që nuk është koha, s'ka ardhur koha, do të bisedojmë. Mas 10 minuta premtuar e kom pa në portalet që dalë si e tilë. Kam kërku së qarim, kam thonë, po ti dil demantoje, thuje që shpomendon edhe njerë, po aja është e vonshme. Realisht unë për e spjegoj procesin. Procesi si i tilë. Ujdia edhe unitetet që është ndërtu LDK, edhe respektimi i kësaj ujdije deri tash, neve në ka bo ma unik. Dhe dëshërej me rujt këtë unitet deri në fund. Po, sepse atëherë në qoftë se jeni keq interpretuar, është se keq cituar, keni thënë se zoti Abdullah Hoti nuk është i preferuar i zotit Isa Mustafa. Po, pyetja ka qenë, është i preferuar, ku më thonë, nuk është i preferuar askush, as unë, as ai, as një kandidat. Isa Mustafa, kryetari i LDK-s, sot në detyrë, Isa Mustafa gjithmonë proceset rëndësishme ka ndërtu marrëveshje me konsenzus. Nuk ka pas preferenca, sinqerisht, me pas preferenca tash them. Nuk besoj që ka me pas preferenca. Roli Isa Mustafës edhe në tarmen ka me qenë me ndërtu një marrëveshje konsensuale mbrana LDK-s. Unë besoj shumë, kjo është kultura ati i punës, deri sot i ka dalë mirë, besoj që edhe në tarmen ka me qenë e tilë. Që nuk lidhet me njerëmën të përveçëm, sepse tendencat... A do bëhet kryetar i partisë suaj ai që e përkra kryetari aktual? Natyrisht që besoj kryetari aktual ka me preferu dhe ka me mështet një njeri i cili del si konsenzus i shumicës të madhe të strukturave të LDK-s. Kush janë ato figura, zoti Haziri? Potenciale, po e themi kështu. Nuk mund të ma zgjo ma shumë sot, sinqerisht, nuk ka të boj vetëm me mu. Mund të jem subjektiv, mandej. Nuk dëshiroj me qenë... E drejt është për ta shprehur edhe subjektivizëm. Ja, nuk... Mendoj që deri tash, aja që ne jemi marrë vesh me rujt procesin zgjedhor në këta binarë që kemi vendos, jemi mirë dhe besoj shumë që uniteti LDK-s ka me shku të urrit, jo të u ataku, të u prej nga askush. Dhe në përgjithësinë time, si njëri prej 3 nënkretarëve, LDK-s është me përnu në rujtin e strukturës LDK-s, me çdo të shmim. Nuk ka me, unë besoj shumë që as unë s'ka drejt, as kush me cenu unitetin dhe frymen e unitetit që ndërtu LDK për ambicie eventuale politike. Po ndalim këtu pak të deputetja Vjosa Osmani, sepse shpesh keni, si ta quaj kështu, ngacmime politike, po them kështu, sidomos për LDK-n, keni pasur një lloj kritike dhe kundër kritike mes jush dhe saj, kur ajo ka shkuar dhe ka vizituar Mitrovicën, atje me bashkë me Armen Zemën dhe Axhi Abdylin, kullat e Isa Bulitinit atje, dhe ju reaguat, pse reaguat, zoti Haziri? Nuk ka qenë e rastishme, po nuk ka qenë qëllim keqe, definitiv shumë, mund të kvalifikohet se i tilë, po ata që më njofin mu, më rrasë strukturës LDK-s gjithë më njofin, shumica më njofin, në jam i tilë në reagime edhe në qëndrime e mija politike.
Natyrisht që bojnë mirë me vizitu kullën e isa buletin, jam njëri për atënve që kanë kontribu në ndërtimin atyri kullave, në bashkëpunim në gusht edhe me komunën e Mitrovicës, edhe me qeverin, edhe me familjen e isa buletinit, me pasarës të tyre, edhe me gjithë kalë Mitrovicë që ka pas lidhje, dhe njërë për tënve është edhe një imam jashtë zakonisht e respektuar, i cili i ka rujt në fshetësi eshtrat e isa buletinit dhe bashkëluftarëve. Po, do doja me pa kullën e Idris Seferit dhe vendbanimi Idris Seferit më respektu nga deputetet e Republikës, por fshati i tij sot është në Serbi. Dhe a dini sa kilometër është prej Gjilanit? Është 1 kilometër e gjys. Dhe ju keni premtuar që do ta sillni bashkë me lumin e Prishtinës. Natyrisht unë jam i bindur që ka më ndërtu kulla e Idris Seferit, ka më ndërtu kulla memoriale e Idris Seferit, njëjtën, se është i njëjta për masat. Idris Seferi, sa buletin e njëjta për masave në histori. Fatkeqësisht ai ka mbet pa u trajtu historia, pa e zbërthy deri në fundërorin e tij që e ka pas, sepse ai ka qenë komandant dhe kryengritës për me shliru kryeqytetin e vilajetit Kosovës, kohën e vet. Dhe ka qenë pjesëmarrës të gjitha luftrave që jo vetëm në Kosovë lindore, po deri në kufit e natyrshëm të Serbisë dhe të Kosovës. Dhe kjo ka qenë, por e kom pa që nuk është kuptuar, e kom pa që edhe opinioni nuk e ka ditë që Idris Seferi dhe fshati Seferi në Karadak është në komunën e Preshevës, nuk është më në territor të Kosovës, edhe pse familja pasashtë Idris Seferi jetojnë në Zhegër të Gilanit, por vendlindja ati, vendi ku ai ka kontribuar është atje. Për të hequr të gjitha mundësit e kesh interpretimeve dhe kesh kuptimeve, po ju citoj çfarë keni thënë. Fare në fund. E kemi amanet me batë mundun që Kosova lindore me qenë Kosovë. Kush e konstaton këtë fakt, fort marrë duhet me ardhë? Definitivisht po. Nuk besoj, nuk njëf deputet, nuk njëf politikan në Kosovë. Dhe qytetar që është kundër vullnetit politik shqiptarëve të Kosovës lindore, të shprehën në referendum natën ishtë. Dhe morët një kundër reagim për këtë që a keni bërë nga zonja Osmani shumë të fort, po e quaj kështu. Atyre që i bëjnë argat idesë ndarjes, do të thosha marrë ju koftë, por kur në jetën e tyre s'kan pasur as s'kan marrë në fytyrë. Është reagim që unë e kom mirë kuptu, nuk kom ba kundër reagim, në kuadrë të ati reagimit shpejt, pa e vlerësu deri në fond, por e la koha me dëshmu. Koha me dëshmu, unë jam edhe mundohë me qenë deri për të konsistent politik. Këtë venë nuk ka ndarje bashkimi. Bashkimi i Preshevës e Bujanovcit me Kosovë nuk është ndarje. Është ndarje e pa drejtë e atyre komunave në historikun që ka ndodhur për motive demografike dhe kalkulime të ndryshimeve demografike në Jugosllavi. Dhe ata njerëz nuk mund të viktimizohen. Spaku nuk ka qendër që në njëf, edhe nuk ka vendimarrës që në njëf që nuk e kanë mirë kuptu. Tendenca me pa ndamjen... Kuptimi që është tjetër është çfarë mund të bëhet fakti kryer. Fakti kryer, mos procesi i tij është i hapur. Procesi është i hapur, nuk në asnjë mënyrë dëshirojnë me dikush po çon në frikë në Prishtinë se Presheva po ndrohet në Mitrovicë që është i paqëndrueshëm edhe është frikë edhe panik për njerëz që jetojnë në Mitrovicë. Zoti Haziri, a mund të bësh një shpjegim logjik dhe të më argumentosh këtë ide? Si mund të ndodhë që Presheva, Medvegja dhe Bujanoci të bashkohen me Kosovën dhe pastaj Serbia të na njeh edhe të hiqet ky problem? Sikur ajo pjesë që ka problem, pse nuk na njeh Serbia neve? Problemi është i zgjidhjes problemit shqiptarëve të serbëve në këtë pjesë të Ballkanit është territorial. Nuk është problemi i drejtave të njerëzve as të komunitetit. Serbia po njihet humse dhe natyrshëm që është humse, sepse e ka humbur Jugosllavinë e madhe, e ka humbur Jugosllavinë e dytë me malin e zi dhe e ka humbur përfundimisht edhe rastin e Kosovës në bisedimet të Vjenës. Si e tillë, tash Serbia po dëshiron me reflektu një Kosovë tyre, pa shqiptar. Zubin Potoku, Leposavici me disa fshatra, po nuk po flasme për Kushtovën dhe Bistricën, në kufi i lartë. As po flas për boletinin e Zhazhën deri te Vllahit, as po flas për Çabrën si vendbanim. Ato janë të Kosovës e Mitrovica historikisht, që domosdoshmë ka qenë Kosovë vetëm gjatë periudhës luftës së dytë botërore për 3 vjet ka qenë.
Për në atë kohë s'ka qenë edhe gjysma Aguilarit. Çfarë na duhet tash si debat çështja që në kohën e Rankovicit ju dhanë Kosovës disa fshatra për ta populluar Kosovën. E njëjta logjika ka qenë në Tiranë, çka po na vjen neve me prish marrëdhënien me Jugosllavinë për Kosovën. E njëjti fjalor, edhe i njëjti qëndrim ka qenë në disa kulore, që çka kem na tash me Jugosllavinë, këto raporte të brishta për shkak të shqiptarëve që më problem Kosova. Edhe ne e kem përmbys edhe atë qëndrim në Tiranë, shpërmbys me kohë, edhe kjo do të më përmbys. Nuk mundet me thonë tash na çka na vjen neve Presheja Bujanovci për më prish me këto se me ata. Na po dëshirojmë me normalizu procesin, po. Një proces normal me Serbinë quhet atë kur zgjidhen problemet e kufirit, problemet e luftës, problemet e të pagjetunave, problemet edhe 1 milion probleme tjera që kemi të hapur në Serbinë. Por pa zgjidhur problemin e tokës, territorit me ta. Na po themi që 74 që është vendos. Po kjo është njanshme. 74 që është kufi kompromis që leadershipi komunist i vitit 1970, 74, 78, deri në 81 e kanë negociu me ish federatën. Dhe Kosovën e kalon këta kufi administrativ. Ne kemi pranu, si pas asaj kushtetute, Kosova me shpall deklaratën, në koordinim me partner ndërkombëtar, jemi këto. Nëse mundemi me zgjidh një problem, nëse edhe për mu, është e vështirë më pas zgjidhe, nuk është e lehtë. Se ta shflitet çka jep, çka s'jep, çka mundet me morë. Asë që po pranohet të diskutohet kjo çështje, zoti Haziri. Definitivisht sa di unë, kjo çështje është në funksion pikrisht partia juaj po refuzon në mënyrë kategorike. Partia jonë është në opozitë, ne nuk jemi pjesë e dialogut. Nuk jemi pjesë e dialogut. Ne jemi të punu në ndërtimin e platformës të plot për këtë dialog, dhe ata që kanë përgjithësi dialogun sot, ata kanë obligim me çu përpara. Ne jemi kuvend, fuqia jonë është kjo që është në opozita më e madhe, partia me besim më të madh, na nuk jemi pjesë e dialogut. Partia ime po beson që sovraniteti, territori, parimi 74 të do të më rujtë, sepse kjo president edhe kjo qeveri mund me rreziku statusin e Kosovës nëse në bisedime të reja bisedot për kufi. Frika e LDK-s që po çelet statusi, sepse nuk ka vetëm çështja e kufit në biseda me Serbinë. Ka çështje ekonomike që lidhen me AKP-n ose me tokën shoqërore që është përpara. Ka biseda për kishën ortodokse serbe dhe territorin e tyre, pronat e tyre. Ka biseda tjera, nuk është vetëm një, është bë ballon kjo puna e ndryshimit kufive, janë neglizhu temat e rana që në mbrana kësaj. Ka tema, është asociacioni komunave me shumicë serbe. Janë çështje në pako që kanë mos zgjedhur, nuk mund të mos zgjedh parcialisht. Nuk është vetëm çështja, le të themi, korrigjimi kufirit, po kryet si akt dhe ata është mbyll. Po pra, në qoftë se atë do të jetë edhe asociacioni dhe çështjet e tjera atë nuk mund të thash që po marr gjithçka s'po ja pas gjë. Definitivisht ka me pas. Në pako janë 4 çështje tjera që duhet mos zgjidh me Serbinë, sipas projeksioneve të grupit kontakt, grupit të Quintet në dokumentin e Washingtonit këtij vitit, kësaj vere. Dhe ne si parti, unë jam në qëndrim të LDK-s. Unë prej vitit 2011 e kam reaktualizu çështjen e Preshevës, kohën kur kryeministri në atë kohë ka shkuar në bisedime teknike, është thonë me Beogradin. 2013 e kemi sponsoru rezolutën për drejtat politike të shqiptare në Preshevë dhe në Bujanovc, dhe ne kemi konsistencë të shkak që tash presidenti e ka mandatin kushtetues dhe e ka paraqitur si njërin prej opsioneve, nuk ka thonë kjo është opsion. Ka njëre opcioneve, po nuk mund tash t'i tërheq veprimet e mia politike, konsistenca dhe kauzën politike që është nxërtu për një veprim që sot është faktu. Ku gjithë s'ka ndodhur, veç është faktu që ka me ndodhur. Në 2011 kam thonë, ka marrë koha shumë shpejt që Kosova dhe Serbia kanë me qelë dhe kanë me bisedu për këtë problem. A mundemi me zgjidh ajo që është e negociatorëve, nuk ka çështje e imja, sepse unë nuk jam pjesë e saj. Që është e negociatorëve. Po e zëmë që ne do ta marrim, kur po them ne, po them Kosova, do ta marrim duginën e Preshevës me bashkë me Medvegjën e Bujanovcit. Çka do të jetë konsenzusi, zoti Haziri, sepse ju përmendet 4 çështje në pako sipas dokumentit të Washingtonit të këtij viti. Dash nuk mund të flasim për kurrë tjetër sepse edhe Prishtina sot konsenzus asociacioni, pronat. Unë po shoh shumë paragjykime edhe
mënyra se si po i shojnë zgjidhjen e problemeve para gjykime në Prishtinë. Kjo, nëse merret në formën e pyetjes, delegacioni jonë ende në ka format dhe agjendë zbardhën të bisedime. Ende në ka, sepse nuk është ndërtu deri në fund. Ende edhe Kosova, Serbia po pritet më ndërtu formati i bisedimeve, cila është mënyra që përcakton negociatat. A do të shkojnë me shuttle diplomatik, kjo që është aktualisht 2 president, apo do ndërtohet një format tjetër, edhe zbardhja një agjende ku do të hyjnë këto çështje, do zbardhen çështjet që kanë me u zgjidh, me u negociu, le themi. Këto sa di në 4 shtylla për që ka me u negociu. Ti ripërsërish edhe një herë 4 ishin? Kjo është ajo për që ne kam bisedu, ndërsa friga e LDK-s. Edhe debati ynë i brendshëm, që është të shku edhe strukturat, është kjo që nëse hyjen këto çështje, po hapet statusi. Friga është që hapet statusi. Çojmë mesazhe edhe tek shtetet që na kanë pranuar mesazhe të përzime. Sa jemi shtetet të pavarur, a jena shtetet të pavarur ajo. Se për çka po bisedohet, për çka po diskutohet me Serbinë, ku ankur zgjidh statusi i Kosovës. Kjo është, nëse eliminohet kjo frikë, nëse eliminohet frika e agjendave të mshehuna, zbardhet formati, zbardhet agjenda bisedimeve, natyrisht që secili prej neve ka me qenë pozitë me bë vlerësimin e drejtë. Praktikisht është përmend korrigjimi i kufive, aty Serbisë i kërkohet për shkak të përshpejtimit të agjendës evropiane, mbylljes kapitujve me BE-n. Serbia e ka kohën me e njoftë kufirin me Kosovën. Po problemi politik që në Serbia, ne jemi pjesë e preambullës kushtetutës sërbe. Edhe legjislacioni i sërbë në fuqi. Ta Serbia do të me pastru prej elementit edhe obligimeve kushtetuse që i ka Kosovën, do të me njoftë një kufi me Kosovën, në mënyrë që BE-ja mja mbyll kapitujt e negociatave dhe mja dhon një datë për antarësim. Mja ofru një datë për antarësim. Kjo është për shka kufit jenon shpreje, për shka kërkesës tonë, nevojës tonë si Kosovë, edhe mos ngutis tonë, sepse gjithë politikanë Kosovë po thonë që kem nevojë më ngutë, se nuk është ngutie jonë. Po Serbia dhe BE-ja po ngutët, ja vetëm Serbia, ata po ngutën. Çështja e dytë që lidhet me rregullim brendshëm, që është e papranueshme për mendimin tim, është çështja e rregullimit të asociacionit komunave me shumicë serbe ku parashihet një shtresë mesme e pushtetit, i cili rregullon marrëdhëniet e komunave me shumicë politike të serbe, e që na gjithmonë aludojmë në veri të Kosovës. Që po ashtu do të me pa deri ku çon edhe çfarë krijon. Për te pakos atisarit, çfarë efekti krijon. Për mendim timin e defunksionalizon edhe sakaton funksionimin e shtetit Kosovës. Çështja e tretë ka të bëjë që quhet kulturore, e që lidhet me trashëgiminë kulturore, edhe lidhet me rolin kryesisht me prona, edhe katërta ekonomia si definicion, po që lidhet me pronat shoqërore, edhe pronat sepse Kosova nuk ka qenë pjesë e suksesionit me Jugosllavinë dhe nuk ka qenë as e komisionit banditerit. Ne s'kemi qenë as një raport ndërkombëtar. Kështu që me pakot atiçare që Serbia nuk e ka pranuar, parashihet që pronat e Jugosllavisë të mbetuna në Kosovë i takojnë Kosova që përfshin pronat e federatës, dogana, policia, ushtria, gjitha të pronat i takojnë qeverisë Republikës dhe njënë si prona publike. Por këto probleme që në apë janë paka shumë në këtë rafsh. Zoti Haziri, ju e keni thënë prej vitesh, si që ripërsëritet tash që jeni dhe do të ndodhë që Lugina Preshevës si Bashkohet Kosovës. A e keni ju tamam të qartë, ose a jeni i bindën që nuk do të hapet statusi i Kosovës në bisedimet me Serbinë? Nuk u zonë me ndodhë, asë një mënyrë. A jeni i bindën? Tash, friga neve na përcjell në raport me rolin e faktorit ndërkombëtar, jo raport në Serbinë. Ne Serbinë historikisht të dy momentumet e mëdha që janë kriju edhe në Rambuje edhe në Vjenë kemi fitu në interes të Kosovës. Nuk besoj që edhe procesi i Brukselit del ndryshe. Por kokforcia, këmbgëlsia e shtetit serb që me lanë të hapën probleme të vazhdueshme ka dalë fakt. Edhe në rezolutën 1244 ka pas derë, cilën ata janë përbiru, le të themi, edhe në procesin e Vjenës kriju një derë të vogël,
për cilën fillon me nxjerr probleme, edhe tash në procesin e normalizimit në Brukselit, që po flitet si pjesë e angazhimit. Kështu që kjo është friga që edhe nëse arrit një dokument, le të themi final, nuk mund të qoftë final nëse nuk kemi njohje reciproke, nëse nuk e njeh shtetësinë e Kosovës. Ai mund të njeh në mënyrë indirekte Kosovën, kufit, një dokument që ratifikon kuvend të Serbisë shkon në Bruksel, Brukseli e merr si akt ose si fakt krym, por është i pamjaftueshëm për me mbyll problemet në raport me Kosovën. Kjo është problemi të ajo që quhet njohje indirekte, a mos Serbia po e lën prapë një derë të vogël që në një rrethon të re, krejt tarshme, sado që është e vonshme, me shkaktu probleme Kosovës. Në qartë, ku po flasim për këtë çështje që po e themi është shumë përcaktuese për të ardhmen e Kosovës, ka shumë pyetje zoti Aziri, por do të ndalim te një çështje tjetër. A mund të ndodhë që kjo çështja e bisedimit me Serbinë dhe situatën që kemi mospajtime të thella mes pushtetit dhe opozitës të përdoret për momentum që vendi të shkojë në zgjedhje parakoshme, sepse është edhe kërkesë zyrtare e partisë suaj. Ne besojmë që do të më shku, formula jonë legitimitet para dialogut është të qëndrueshme. Besojmë që një kuvend i dalën për zgjedhje, një qeveri e re dhe një leadership i ri në Republikë do të arrijnë me ndërtu një platformë, një konsenzus gjam politik, jo vetëm me partitë politike, po edhe me shoqërinë civile dhe me popullatën, në mënyrë që me shku sa ma të fuqishëm përfaqësuar në këto bisedime. Për momentin jemi të përçam politikisht, opozita në bojkot, opozita në bojkot që përfaqëson shumicën shqiptare, qeverisja e pafuqishme me realizuar dhe agenda në rutinë ditore, si pas kalendore që kanë, sepse kuvendi shpesher është pak forum dështon në votim, mos pjesëmarrja e deputetëve për shkak mungesës shumicës, është evidente dhe kjo situatë ka kriju nevojën e zgjedhjeve apo të asaj formule që ne kemi besu legitimitetin para dialogut. Po shihet që nuk ka vundan nga partitë në qeverisje, nga panin veçanti, si partner qeverisës koalicionit Haredinaj, nuk ka një vullnet me bisedu për zgjedhjet planifikume. Ku le themi, bisedojmë gjitha, vendosen një renditje ose një rangim i proceseve, edhe flitet për zgjedhje, ata po thonë ka kalendar zgjedhor, ne na detyrojnë me shku në mocion mosbesimi, për cilën grupet tona parlamentare po punojnë ma shumë, me ton drejtën. Po që s'po mund t'i bëni vota? Natyrisht, kur ndahet shoqënia dhe kur ndahet parlamentin veçanti deputetët, është shumë e vështirë me gjetë mes të artë i cili shkakton proces. Kjo ndamje i konvenon vetëm partive që në qeverisje, sepse nuk ka mes. Nuk ka mes i cili mund shkakton, le të themi, mund shkakton procese zgjedhore pa marrëveshje politike, me emocion. Kështu që është një numër i vogël i deputetëve që mund të jetë pjesëmarrës i mocionit opozitës, përkundër rolit të ri PSD-s. Po përmenden disa arsye pse që po konsiderohet që fushat kjo çështja për shku në zgjedhjet parakoshme dhe nuk është serioze. Kështu po cilësohet nga shumë kush. E para që LDK-ja është në zgjedhjet e brendshme, do të ketë garën për kryetar të partisë, në mënyrë që shkojmë më përgatitur për të hyrë në zgjedhje. PSD-ja është si është parti e re. PDK-ja në zgjedhjet e brendshme, vetëvendosja pas situatës me PSD-n, edhe ajo me ato telashet e veta. AKR-ja është si është, AKR-ja aktualisht në qeveri. Në fakt janë partit vetë gatshme për shku në zgjedhje, sepse pastaj nëse ato janë të gatshme mund të ketë marrëveshje. Jo, ne kemi zgjedhjet në maj, se për këtë LDK-s zgjedhjet tona në maj. Ne mund të bëjmë zgjedhje, se zgjedhjet ose për 14 ditë ose sipas marrëveshjes mund të caktohen. Por kryesore është që PDK-ja është në zgjedhje. Përderisa PDK-ja sot është në zgjedhje, ata janë barcet kryesorë të qeverisë, ne ja atribuojmë gjitha problemet PDK-s, edhe përgjithësinë e kanë ata janë zgjedhje, kështu që ata as nuk janë domor me agjendën shtetërore, nuk janë në asnjë mënyrë, na për shumë, për çka është forcuar roli i presidentit këta prej verës e deri tash në Kosovë. Është forcuar sepse kuvendi nuk është ka mirët me agjendën shtetërore. Kuvendi është lënë mëshirën e kohës, ndërsa PDK-ja po mirët me problemet e mbrëmshme të partisë vet, AK-ja i
i kanë kry para disa mujve, nisma po ashtu është konsolidim të partijës vetë, dhe ata në të punu, PSD është të punu në teren, dhe naturisht jemi një situatë kur agendat partijake kanë dalë në bëj agendat shtetënore. Të gjitha partive do rëndzonë. Jo, përveç LDK-ja, deri tash, dhe të fundet ne kemi dalë në teren, funda ne jemi opozit, ne kemi komoditet me punu, dhe kemi ku me punu ma shumë me strukturë, sepse s'kemi obligime jashtë sancave të kuvendit. Nësa këto që në qeveri, këta kanë punë 24 orë do të me punu. Sa probleme ka kuvend, po e është e kundur të do. Mirë, të i marë parasysh këto që i thamë, a besoni që mund të ketë zgjedhje? Unë besoj që zgjedhje me marveshje do duhej me pas nëse i thirmi racionalitetit politikë si të la parti. Zgjedhje me emocion është vështirë se në ka parti në mes e cila mund shkakton këtë... Edhe në kalume për shambull, kundër një qeverisje me 87 deputet, nisma si parti shumë e vogël e ka shkaktu mocionin e mosbesimit. Ka shkaktu. Ka fillu me 4-5 deputet dhe ka shkaktu numër të madhë të kësajna. Praktikisht ne kemi inicu, por nuk ka ma parti, nuk po shof parti në parlament, e cila ka vullnet me shkaktu procese të hershme zgjedhore. Dhe nëse nuk do të mund të ketë atëherë, është përmendur vjeshta vitit tjetër, në base fundi verës vitit tjetër. Jo, nuk ka shok, në po flasim për këtë vit, a ka këtë vit as ka. Pra në vera vitit dashëm nuk mund të aze kërkon pas zgjedhje. Definitivisht. Kreta e që neve tash edhe vizita ndim sekretarit Palmer në Kosovë, lidhër me dialogun, është ekskluziv me dialogun, nuk ka të bëjmë me kur gjo tjetër. Sepse Macedonia përmbylli procesin e marrëveshjes Prespës dhe jo peshifni. Referendumi ka dështu, ndërsa kuvende ka ratifiku. Ne jemi tash storia dytë e Ballkanit Perëndimor, ku SBA dhe BE-ja kanë me koordinu këtë angazhim, dhe natyrisht ne edhe me ndim sekretarin kemi bisedu për çështjet e njëjtë. Kemi shtru probleme që i kemi dhe kauzën tonë se si mund ta shohim ne. Dhe kjo është çështje që po kalojnë, sepse nuk shoh që... Pra, ju thoni që këtë vit mund të mos ketë zgjedhje, por pranvera do të jetë me zgjedhje. Ne, me tonë drejtën, nuk ka falë me asë një ditë. Nesër mi pas edhe 4 deputet, 5 deputet. Flasim për objektivisht çfarë mund të bëjë. Pjesa tjetër e deputetëve është mobilizu. Natyrisht një fjalë jashtëzakonisht të rëndësishme do ta ketë deputet të PSD-s. Ata ju kanë dhënë, i kanë deponuar në shkrimet e Konsillit. Definitivisht që po me punu, gjithë ka pak me punu, besoj që mund të krijohet një ambient këtij tjetër, por problemi është që aja që jo e nënvezu që unë mund pajtojnë parimisht, agjendat zgjedhore të partive në qeverisje janë ka pengojnë edhe kërkesën opozitës. Çfarë levërdia do të kishte në qoftë se vendi shkon në zgjedhje pa reformë zgjedhore? E dim çfarë problemesh kemi pasur në secilën pas zgjedhjeve që janë mbajtur 10 vjet e fundit po themisht. Po fatkeqësisht për shkollës pavarësisë asnjë qeveri s'ka kryer mandatin. Dhe prej çlirimit Kosovës vetëm një qeveri ka arrit me mbyll sukses shumë mandatit. Bili ka pas në 6 muaj për të mandatit për shkak statusit politik të Vienës. Tash, me vetë faktin që kjo jo stabilitet qeverisës në këto 10 vitet pas shkollës pavarësisë, tregon qartë që ende nuk është gjetë as sistemi zgjedhor, as formulat qeverisë në këtë vend e cila krijon stabilitet dhe qeverisje normale në një republikë parlamentare. Unë besoj shumë që reforma është e domosdoshme, por nuk ka kusht për këtë zgjedhje. Edhe këtë zgjedhje mund të përballojmë pa një reformë zgjedhore. Çdo herë po na ndodh kështu, sa herë po vim. Po le shpresojmë që kjo është rrethona e fundit që ne duhet ta përballojmë. Po jemi në fakt kemi kaluar minutat, por kishim shumë tema për të trajtuar. Është dhënë në pikpyetje, nëse mund ta themi kështu, sepse pastaj po na thonë na ke keq informuar, keq interpretuar gjëra të tilla, siç thatë edhe ju pak më herët. Është dhënë në pikpyetje vendimi për liberalizimin e vizave për këtë vit. Jo liberalizimi, po vendimi për liberalizimin e vizave këtë vit. Po ne kemi paralajmëru si LDK kemi punuar shumë për liberalizimin e vizave, duke qenë opozit me Partitë Popullore Evropiane, vetë kryetari i LDK-s, edhe unë personalisht edhe grupi parlamentari i LDK-s, në krye me kryetarin e saj, edhe grupet tona, edhe kemi paralajmëruar me kohë, kemi thonë që të mos lihet momenti i fundit se procesi mund të rrezikohet seriozisht. U pa që ndodhi aja që BE-ja ka cilësu veprimet e qeverisjes në Kosovë në këto 2 vitet e fundit që ka kalu, ka qenë vetë plagosje.
ne mund të atribuojmë ku na doni këtë problem, mund të jemi që është vanu në pajtona. Ka qenë procesi premtu në pajtona, që kemi përmbush kriterje teknike pajtona. Mos harroni, më lejoni ta përmend, jam zëvendës kryeministri i parë i qeverisë Republikës, i cili e ka marrë liberalizimin e vizave me udhëheq prej UNMIK-ut në qeverinë e Kosovës në nëntor të vitit 2006. Jëmë ba që 12 vjetë dialog për liberalizimin e vizave është shujnë fillim dhe kemi qenë gjithmonë në orare edhe në kuzime edhe përmbushjen e udhërëfysit edhe dokumenteve teknike që na kanë ardhur. Kjo që ka ndodhur kohëve të fundit ka të bëjë me mos zbatim për kundër përmbushjes kritereve, mos zbatim kërkesave politike. 3 vjetë problemi i ratifikimit të ligjit, edhe ma vonë mos zbatimi disa vendimeve të KLD-s, që lidhen me gjyqësor kryesisht. Disa vendime në Kosovë që kanë qenë alarmuse për Brukselin të përfshirë dhe abrogimin e moshëm të ligjit për gjykatën speciale, si paralajmërim edhe si iniciativë parlamentare dhe probleme tjera. Tash jemi në një fazë ku Këshilli i Ministrave mund mos takohet sipas premtimit, sepse është në fillim dhjetorit, është momenti i fundit ku Këshilli i Ministrave duhet ta zgjidhë këtë problem. Edhe pse mund të shtyhet, nëse s'ka konsenzus për një vendim pozitiv. U besoj që përpjekje serioze me pas arrijet. Shtetet miket Kosovës kanë dyshime serioze në këtë proces dhe kjo është problemi kryesor. Nëse arrime përballu në këtë mekanizëm, i cili në rastën e Kosovës është thonë që është jashtëzakonisht i vështirë, po zgjidh problemi. Legal, le të themi, legal, i 5 shteteve anëtare e gjithçka, por problemi Franca, Holanda, Austria, Gjermania, disa vende që kanë pas problem me ne, ose me lëvizjen e njerëzve, tregon qartë që nuk është shaj mirë. Në asnjë mënyrë nuk është shaj mirë, as për procesin e dialogut, nuk është shaj mirë politik, as për perspektivën evropiane të Kosovës, dhe njëra prej vlerësimeve ju dini është edhe ngutja për miratimin e ligjeve për FSK-n, që ka shkaktu edhe ka prek kolorat dhe një marsët të bëje, sepse për kundër një mbështetje amerikane në miratimin e ligjeve, bëja ka pas një hezitim, edhe atë hezitim e ka shprej, po këta, sigur që janë evropianët, ta kur din me vepru, veprimi tyre kthehet shpesher, pa fjalë me vepra. Kthehet në argument keq, edhe pse ne kemi bë përpjekje maksimale. Mos na ndodhi ashtu. Jo, po ne duhet me kuptu një qartë, duhet me kuptu një sen, është shumë e qartë. Në një territor sovran, një republikë sovrane, pavarura, nuk ka vend për dy ushtri. Kosova sipas mandatit e ka forcat e NATO-s me emën të përcaktuar, i cili ka mandat ushtarak të forcave të armatosura të aleatëve tonë në territorin e Kosovës. Tash, adaptimi i legjislacionit, pa ndryshimin e emrit, krijon një gri zonë që me najtë të dy ushtrit në mision, brenda territorit të Kosovës. Por në një moment kur forcat armatosura të Kosovës ndërtohen plotësisht, forcat e NATO-s fillojnë me rikthy rolin e vet në partneritet dhe më të rihek në misionin që kanë pas. Këto nuk e ka shpjegu askush Kosovë, dhe është pa drejt mos me shpjegu njerëzve të Kosovës. Shton zot Jaziri, shton. Cila është shton ditëve të fundit? Është thonë që ne pe transformojmë me legjislacion, pa kushtetut, pa e ndryshuar emrin, po pe japim mandat. Pajtohem kaç ka mundësi me bë, kaç bojmë. Por kjo nuk ka të bëjë pse nuk po do na me bë. Zyrtar të NATO reagim, në fakt, reagim zyrtar të sekretarit NATO s'ende skemi. Zyrtar, po flas te sekretarit NATO. Aja çka thot sekretari i mbrojtjes së SBA thot NATO, edhe sekretari i NATO-s. Kjo është sekret publik, e dihet. Por reagimi i organeve civile të BE-s ka qenë ma jo tolerant, le të themi. Jo kundërshtues. Mund na akmirët kjo liberalizim? Unë besoj që ka prek agjendën e liberalizimit domosdo. Do të ishte përkeqësare nëse do të ndodhte kështu. Zoti Jaziri, faleminderit shumë që ishe sot në IMAZH. Faleminderit juve. Shikoj nderuar, kjo ishte pjesa e parë e IMAZH-it, do të ketë marketing e provën, në pjesën e dytë me ju do të jetë kolegja Ida Gashi. Qëndrojmë ne.